Hajde bre, hajde. Hajde. E, a u bo kush për doktora? Hajde bre me se zhagit, of, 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 of. Thuti që sefte e kije. Hajde ka dal, hajde. Doktor, a je këtu? Po, hajde, hajde, urdhnoni, urdhnoni. Qe pronëm që të farë gruje? O, mëre, janë, po kë ke vënu mërë shumë të. E kemi vënu që jo ka pos me lind, po kem qef natën e vitit tri, veç nga shka po tham. Po? Me ma bo qysh dush, sekundat e parë të vitit tri, si të rrehin dang, tang, me ma qitë. Ish shpërblimi i madh. Bohet edhe ajo punë, bohet. E bohet ti pe din, që shka po tham gru? S'mi qet, sekundat e parë fëmin, në këtë dynja, me s'më hajde te shpia. Hajde, hajde. Hajde, se e bojmë edhe këtë punë. Kur mu drejtu mu, tu ta që mu, po më thët. Ja vallahi me fjet me mu s'ki qare pa e qitë edhe ti. Barileva! Mas vitit tri që i kom rezervu biletat dyja pe din, ba mi tri tash se po bona vetë i treti kësmet. Oh. Hajt, jaronit. A si ki bineqa? Të këqyrëm tash, puna zotit. He! Po pres mi najmë. Qka po pret, a pe pret Barilevën a? A, ti në më shmarë me neve, që rakt në ban. A po pret vitin e ri, a po ka Po pres të me linë gruja sekondat e fundit, sa bo të Sa, hapën e? shpërblimin ti don me marra? S'ko qare Sa najmë. shpërblimi, më doket një shpirë. 10.000 euro për jepshin, i A? kom kallzue. S'ma qetë sekondat e fundit, të fort, viti tri, më s'tu vjetë e shpia. Po, edhe kamerat po të presin, po më doket mirë e kitë. Edhe 10 sekonda i kena. Edhe 10, a? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Meri që kujdes ka pa prejnë në zonë në. A, a ta prejë Që ato që ka lypi, që ato ja preva. Aq se pe merë qof djolin. A ta prejë hale. Na e, Urdhna. Ti bën gjapi dikujt, A- me një shmet, ti këm një mu me gjithë bobën. Me gjithë bobën. Për fatin tonë, mos vet. Që ku e ki? Që? Për qa të babin, për qa të zamor? Qa, so. A gjëna e ma ka dol, iPhone 13 që s'ko qore pa ma ble. O, 14! Hajde me të merë gruja. Hajde ta që ka dalë. E, bravo, i lumi ti e bome. Doktor! E rrite! Ne të rritë që gjosë të mbyllë. Këtë soja fëminja morën e. Atmosferë fantastike. Ismet, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si je, Ismet? Mirë, mirë, shumë mirë. Ë, si shkoi ky vit? Mirë shumë, një vit pas Afroje këtyre- pak ma afër. Një vit pas këtyre dy viteve të lodhshme të pandemisë, një vit i mrekullueshëm. Kjo ma mirë, I shumë më mirë, mrekullueshëm. Po zakonisht e mira dihet kur pason pas të keqes. Inshallah i ndriçon ky vit që po vjen ëndrrat tuaja, kështu e kam fillu të reja, perspektivën tënde, Ëndrrat e të gjithëve, sepse të në fund fëmijëve, fundit të familjes. Nëse ke kalu te tash atmosferë Po, mirë, po, jashtëzakonisht mirë, edhe këtu një ambient i shkëlqyeshëm, i mrekullueshëm. Tamam vit i ri. Tamam një vit i ri, tamam një përcjellje e mirë, e këndshme e një viti të vjetër. Urojmë që viti i ardhshëm të jetë edhe më i mirë se ky që Gëzuar. është. Gëzuar gjithashtu. Duartrokitjet e botës, na dhe publiku të gjithë do t'i japim për ty. Ismet Bexheti. S'kena për ty. Hajde bre, hajde. Hajde. E, a u bo kush për doktora? Hajde bre me se zhagit, of, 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 of. Thuti që sefte e kije. Hajde ka dal, hajde. Doktor, a je këtu? Po, hajde, hajde, urdhnoni, urdhnoni. Qe pronëm që të farë gruje? O, mëre, janë, po kë ke vënu mërë shumë të. E kemi vënu që jo ka pos me lind, po kem qef natën e vitit tri, veç nga shka po tham. Po? Me ma bo qysh dush, sekundat e parë të vitit tri, si të rrehin dang, tang, me ma qitë. Ish shpërblimi i madh. Bohet edhe ajo punë, bohet. E bohet ti pe din, që shka po tham gru? S'mi qet sekondat e parë fëmin, në këtë dynja, me s'më hajde te shpia. Hajde, hajde, se e bojmë edhe këtë punë. Kur mu drejtu mu, tu ta që mu, po më thët. Ja vallahi me fjet me mu s'ki qare pa e qitë edhe ti. Barileva! Mas vitit tri që i kom rezervu biletat dyja pe din, ba mi tri tash se po bona vetë i treti kësmet. Oh. Hajt, jaronit. A si ki bineqa? Të këqyrëm tash, puna zotit. E, Po presmi na im. Çka po pret, a pe pret Bariljeven, a? A ti më marrë me neve, që rast na ban. A po pret vitin e ri, a po ka Po pret? presëm me linë duja sekondat e fundit. S'ka bo të Sa, hapën. shpërblimin ti don me marr, a? S'ka qare na Sa shpërblimi, më doket një shtëpi. 10.000 euro për jepshin. I A? kom kallzue. S'ma qetë sekondat e fundit, të fort, vitit tri, më s'tu vjetë e shpia. Po, atë edhe kamerat po të presin, po më doket mirë e ki. Edhe 10 sekonda i kena. Edhe 10, a? Non! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Meri që kujdes ka pa prejnë në zonin. A, a ta preu Që ato që ka lypi, që ato ja preva? Aq se pe merë qofë djolin. Naim. Urdhna. Ti bën gjapi dikujt, A- me një shmet, ti këm një mu me gjithë bobën. Me gjithë po. Për fatin tonë, mos vet. Që ku e ki? Që? Oh! Për qa të babin, për qa të zamor? Qa të... A gjëna e ma ka dol, iPhone 13 që s'ko qore pa ma ble. Oh! 14! Hajde me të merë duja. Hajde ta su, ka dalë. E, bravo, i lumi ti e bone. Doktor! E rrite. Ne të mirë që gjithë të mbyllë. Këtë soja fëminja morën e. Atmosferë fantastike. Ismet, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si je Ismet? Mirë, mirë, shumë mirë. E, si shkoi ky vit? Mirë shumë, një vit, një vit pas Afroje këtyre- pak ma afër. Një vit pas këtyre e, dy viteve të lodhshme të pandemisë, një vit i mrekullueshëm. Kjo ma mirë, i shumë më mirë, a? Po zakonisht e mira dihet kur e, pason pas të keqes. Inshallah i ndriçon ky vit që po vjen, ëndrat tuaja, kështu e kam fillu të reja, mm, perspektivën tënde, Ëndrat e të gjithëve, fëmijëve, sepse në të fund fëmijëve, fundit të familjes. Besoj ke kalu te tash atmosferë Po, po, mirë, po, a? Jashtëzakonisht mirë, edhe e, e, edhe këtu një ambient i shkëlqyeshëm, i mrekullueshëm. Tamam vit i ri. Tamam një vit i ri, tamam një përcjellje e e mirë, e këndshme e një viti të vjetër. Urojmë që viti i ardhshëm të jetë edhe më i mirë se ky që Gëzuar. është. Gëzuar gjithashtu. A, duar trokitjet e botës, na dhe publiku gjithë do t'japin për ty, Ismet dhe Gjeti. S'kena për ty.